Shumë sakt, shumë sakt, doktor. Nuk janë po, në po, rregull. po, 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 pikërisht shumë e sakt. Nuk e di, ma dje, dhe në këto minuta që ne jemi duke folur, po kujtoja pak fjallën e Hipokratit që ushqimi tjetë, mund të themi, medikamenti juaj, ose ushqimi tjetë ilaci juaj dhe ilaci tjetë ushqimi juaj. Ky është një princip shumë i sakt. Dhe kërësisht, doktor, ne do me thënë, këtë emision do të mbyllim dhe do të zhvilloj emisionin tjetër në lidhe ose mësak do të ndalëmi pak edhe se si mund të zhvillohet procedura e fitoterapisë në vendin tonë, si mund të njihet, a mund të ketë certifikata, mund të ketë kurset të ndryshme të cilat stimulojnë ose bëjnë të mundur njohjen e fitoterapisë dhe si përdoren kryesisht fitoterapeutikët në sëmundje të ndryshme. Ose mësak esenca, ose vërtet, ku është pika themelore e kësaj shkence. Po, po, doktori? Është pyetje interesante, sepse unë lidhë me Shqipërinë, me Kosovën, jam i lidhë në Kosovë, në lidhë në këto vende të dyja, dhe sigurisht se Shqipëria dhe Kosova janë vende shumë të pasura, dhe janë vende shumë të pasura jo vetëm me pasuri natyrore, por edhe njerëzore. Janë dy resurse që vetë Zoti natyra i ka krijuar në atë vend të mirë dhe mund të kemi përfitime të mëdha. Sepse unë kam qenë edhe në ekspedita shkencore në Shqipëri, në vendet të djeshme të mëdha për bimë të ndryshme, edhe në Kosovë, dhe Shqipëria dhe Kosova kanë si të mos në fitoterapi, apo në bimë medicinale, vendin e parë, kësoj për në Europë e di, po për në botë nuk e di, si jam i sigur, për eksportimin e vive mjekësore. Po, unë e qeshin nga një herë, kur i shofë njerëzit e për panajirët të ndryshme në Europë, apo këto në shkoj për punë të mija të për studime dhe për R&D, për research dhe development, për ekstrakte të ndryshme, dhe i shofë shqiptarët atë, me tonelat të ashesin edhe me vjekës që ata e njerëz shumë punëtor, ata e kuptojnë mirë, po gjithë ato bimë medicinale që ne eksportojnë jashtë, dhe vim të ne këtë dhe ne i përpunojmë dhe i bojmë dhe jo kvejmë mrapa në një mënyrë tjetër që është 10 fishë asaj se qka ose 20 fishë asaj se qka shesin ata. Kur faktisht në Shqipëri dhe në Kosovë këtë kur nuk e bëjmë. Nuk e bëjmë, nuk e di se, nuk e di se ku është arsyja, mirë po besoj që dikush në ashtë të ndojherë dhe t'i vje pas kësaj punë dhe të gjej arsyj edhe qëllimi i onë është që është atje, kur kemi mundësi të bëjmë, une kur kam pas mundësi të dy Belgjik të bëj një institut t'il ose një laborator ku prodhimet e mija une i lansoj në apotekat apo në laboratorët belge, holandese, franceze edhe në Gjermani, kështu që është mundshme të tjetë jetë edhe në Kosovë e Shqipëri, sepse janë bind e Shqipëris ato, me qëllim në kam pas gjetin edhe të bindve. Atë jam pak nacionalist të natyrës dhe kam 95% ose 90% të bimet të cilat puni përdori në medikamentet e mija, jam bimet që vinë nga Kosova dhe Shqipëria. Po, thot i kush pëse, po, unë e di, unë e bazona në qështet biokimike faktikisht, se në brendësin aty në bimet janë ato substanca aktive që më interesojnë dhe efekt e kyme ishte mjaftushme për atë se unë shka e indikojnë. Kështu që nuk kam nevojë në shtojnë ta marrë një bim braziliane apo ndë një bim e cila vetëm në rastet veçanta që është pak ma specifike, për ndryshe janë bim shqiptare. Këtë parandje kam një bim shqiptare, faktikisht, po janë trebojë. Pa tjetër, pa tjetër. Është dek këte, është... Me qënë se që doktori të lutem, do të aflasim pak në emisionin tjetër të lutem. Jashtë da kanë shumë, është një antri, jashtë akonshëm, anti-inflamator, jashtë akonshëm dhe anti-propjad jashtë akonshëm.